Kamal Ganzouri ka pranuar postin e kryeministrit të Egjiptit dhe do të krijojë një qeveri të re. Ai ka qenë në drejtim të kabinetit në vitet 96-99 në regjimin e ish-presidentit Mubarak, por u distancua prej tij dhe që atëherë është përfolur si kandidat i mundshëm për president. Ganzouri do të drejtojë kabinetin e ri pas dorëheqjes së gjithë qeverisë së Esam Sharaf. Pas takimit me kreun e ushtrisë Muhammed Hussein Tantavi, Ganzouri pranoi detyrën, por ai mund të qëndrojë në këtë post deri më 10 janar. Kur të finalizohen rezultatet e zgjedhjeve parlamentare, më pas parlamenti duhet ta mbështesë sërish Ganzurin për të qëndruar më tej në detyrë. Ndërkohë Alianca e Revolucionarëve të Egjiptit ka propozuar fituesin e Nobelit të paqes Mohamed El Baradei si kryeministër dhe ka kritikuar zgjedhjen e Ganzurit kryeministër, 81 vjeçari mund të kontrollohet nga Këshilli i Sigurisë. Ndërkohë protestuesit vazhdojnë të qëndrojnë në sheshin Tahrir të Kairos të zemëruar për ngadalësimin e tranzicionit politik nga krerët ushtarak. Manifestuesit po përgatiten për një tjetër manifestim të madh të cilësuar e premtja e shansit të fundit, ku do të kërkojnë dorëheqjen e krerëve të ushtrisë dhe shtyrjen e zgjedhjeve parlamentare të planifikuara për më 28 nëntor.